Qa ere pas ka, o zot. Efi. Përshëndetje. Je për para asaj kutije, para se cilës kanë qënë shumë më shumë të tjerë dhe kanë patur zgjedhje jo fort të lehta. Çfarë mendon se ka rezervuar kutia e Pandorës sonte për ty? S'ka rëndësi fare, po kaloi gjëra jo të lehta dhe s'besoj se ti jetë më e rëndë se kaq. Mhm. Që kështu normal që do ta hap, nuk besoj se po pyet. Pyet jashtë, po do më duhet ta bëj. Jo, fare. Do ta hapësh kutinë e Pandorës? Po, po, ta hap. Okej, hape. Të parën hap të bardhën? Të parën merr të mirën. Okej. Urime Efi, nëse po e lexon këtë zarf, do të thotë që ke hapur kutinë e Pandorës. Në këtë moment ke mundësinë që të bësh një telefonat me një prej njerëzve të tu më të dashur. Është një person për cilin ti ke pyetur vazhdimisht. Shëndeti i cilit të temi ka qenë i ligjshëm përpara hyrjes tënde brenda shtëpisë dhe unë e di se sa shqetësuar ke qenë për të. Kështu që po. Tani do të jetë vetë mundësia të komunikosh me të. Super. Tani, tani? Tani, tani, për para se ta hapër zarfin e zi. Ok. Aty ku je, do të kesh mundësin të të gjosh zërin për pak. Hape, hape bush. Alo? O bush! Urlo! Si je? Shëndete nga papi Ladi. Ta i zemrën unë ty. Si je bushim? Jam shumë mirë, mos ki me rakfare. Gjë gjë është në regull? I ke marr i lachet? Në regull, gjë. I ka marr i lachet, jam shumë mirë. Mos u bëj me rak për mua fare. Nuk po ma thua këtë gjë kot, apo jo? Ti e di që s'më intereson asgjë tjetër. Nuk e shikon, tani, ti e di që ne ngrejmë zëri më shumë, ka më shumë volumun. Po, na para gjukojnë, po të ndërë zëri. Ska gjë bushim, nuk ka problem fare. Jam shumë, mos ki me rakë për mua. Ti vazhdo rrugëtimi tënë, je një burnesh e vërtet. Falim dirit shumë, ba bushim. Qfar? A më të gjonë? Edhe një herë bush? Je një burnesh e vërtet dhe besnik e vazhdo rrugëtimin tënë, ta si hapë mbrapa. Faleminderit bushim, ma putë mamin fort, ma putë dhe vlajnë fort, ju dua shumë, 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 shumë. Po, dhe ne të duam shumë të mbështesim, të mbështesim gjithë shqiptarët, jo ne, ne po e po. Të dua bush, të putë fort. Jo, hapa mbrapa dhe nuk dua të shikoj të mërzitur, ta mbash kokën lartë. Në regu, bush. Në të bërë kremnare, ta dija këshu kisha bërë 3-4 vajza si ti. Bushim, ti të dua. Edhe unë të kam shumë gjanë. Okej, Efi. Të përshëndesim. Të putë, të putë të gjithë. Ka dhe spita, ka dhe prylla. E di veti, je një vajzë e zgjuar. Në regu, bush, lëri këto, lëri. E se patashë mund t'japim në informacion. E kam suar bush informacionet, e shikon. Am buton. Mirë bushim. Në re, ua më intereson që jem mirë, dhe tjera nuk ka problem fare. Okej, Efi, kjo ishte telefonata me babajn. E mira, ndërko që tani do të vi e keqa për shtëpin. Po për para se të hapësha të zarf, më prit vetëm një minut. Okej. Byllim lidhjen me shtëpin. Vëllai madh, ka menduar që për para se Efi të hapa të zarf, ti bëj një lojë të vogël, duke i thënë, nëse do të kishte mundësin, që të zgjidhte 3 persona për të çuar në nominim dhe të ndryshon të gjitha nominimet e marra deri tani, kë do të zgjidhte. Kështu që këtë pyetje do t'ja bëj Efi. Të shohim se çfarë përgjigje do t'jap. Ju lutem mundsoni lidhjen. Efi. Po. Atëherë. Përpara se të hapësh zarfin e zi. Po. Nëse vëllai im do të jepte mundësinë që ti të kisha 3 emrat e tu për të ndryshuar të gjitha nominimet e kësaj nate dhe për çuar 3 persona në nominim. Këtë do çoje? Zot. Po pse nëse? Pse të mos ta hap? Ç'është kjo pyetje? Vllai madh kështu më thot. Bëj efet të pyetje përpara se të hap zarfin. Shumë e thjesht, Luiz Kristi Dea. Okej. Okay.
Atëherë, të ftoj të hapër zarf. Kutia e Pandorës u hapa, çdo të mirë vjen një e keqe. Në këtë moment duhet të përzihesh katër banor të cilët do i dërgosh në burgun e Big Brother. Kot ma bërë atë pyetjen, domethënë. Me sa duket, unë nuk e di. Faleminderit Arban, është ma bërë qefin, thashë, erdhi dita po. Duhet të përzihesh katër banor të cilët do t'i dërgosh në burgun e Big Brother. Deri të martën. Deri të martën. Katër banor. Burgun e Big Brother. Po, duhet t'i kujtoj edhe një herë. Një mund ta përfshish edhe veten, mund të zgjedhësh mos ta përfshish veten. Jo, normal pse ta përfshish. Jo, je di vet. Bledin? Kristin? Bledin Kristin. Qetësorin? Edhe një më ngeli, ha? Dhe Dejan. Okej. Okay. Faleminderit. Okej, faleminderit Efi, mund të kthesh, po. Faleminderit. Edhe? Kështu ka kanë edhe ulta. Po edhe ulta me trebura ka kanë. Jo, më ishte me... Kush, ulta me mua me Kristin me Armaldën. Efi, kur te Bledin dhe Kristin më thash më kalove mua shpëtova. Pa mbaruar fjallë në lurë. Po babi, që ka babi mi? E po ta një këdo fusë, a visin një, Luizin. Që ka babi mi? E, mirë, që si... Unë kam fobi prej. A, Luizin dhe fusë janë në nxirja në nominim të...